Tregëtarët të tregut industrial në qytetin e Pogradecit të robave të përdorura dhe të vitra na bëjnë me dije se nuk janë informuar nga administratori Shpëtim Çollaku për zhvendosen në ambientet e ish fabrikës së Karigeve. Ata na bëjnë me dije se burimi informacionit ka qenë televizioni Sot 7. Tregëtarët janë të pakënaqur dhe nuk bien dakord që të zhvendosen në ambientet e reja. Ata u shprehën të indignuar se po përdoren si top futbolli nga ana institucioneve përkatëse. Unë nuk flas në emër të tregëtarëve këtu. Dhe askush nuk do që të transferohet që këtu të shkoj atje ku do vetë pronari. Ne këtu që jemi dhe nuk na vi njerëzit. Jo pastaj të shkojmë atje ku thot ai. Jo, u lajmëruam dje, në darkë nga televizionit së shtatë. Neve si tregtarë, ne që jemi tregtarë të vjetër, atje nuk pranojmë të shkojmë. Unë jam i pari që nuk do shkoj. Ose dhe kërkojmë në bashki treg tjetër, në me privati ne nuk jemi dakord të shkojmë. Po, si jemi dakord se atje se s'ka kushtet përshtatshme, atje është katë dytë. Më mirë është këtu. Jemi, kanë mësuar dhe vendin e dhe gjitha atje është. Kush vjen në katë dë dytë me karoca, me gjera, me gra, me fëmi? Sepse neve kemi 20 e ca vjetë që jamë bukë këtu, dhe të gjitha shpenzimet që pikojnë nga lartë neve kemi verë vetë me forcat tona. Do më dhënë, ku kemi, ku s'kemi, leqë punës ka fare njërë, edhe ti kemi ati ku në thotë pronari, në katë dë dytë, ati kur do në gjitet, invalidis në gjitet. Ata me karoce nuk gjitet me fëmit vegjel, qarë vetëm të shesim dalë ndyshate. Ska gjithë tjetër. Në rast se ankesa tregëtarëve nuk do të merret për bazë nga institucionet, ata do të protestojnë para bashkisë për të drejtat e tyre.